Se dakor ka bërë lojën, lojën, po duhet të jepte diçka nga vetja më shumë se lojën. Po ka dhënë ai. Pastaj, Çka ka dhënë? ti për çka ke ardhur këtu? Ti për çka ke ardhur këtu? Unë, Çka po unë s'jam as aktor asgjë. Çka ka besoj? Unë s'jam asgjë. Po unë çka kam bërë që jam këngëtar? Kam këndu? Po jo, më jo. Do t'jap koncerte këtu? Të kënaqeni ju? Të dëgjoni muzikë? Të çka jam unë? Po jo, baby. Disk? Jo, nuk e di. Apo playlista Po nuk e di, po prandaj them nuk e konceptoj dot tash. Çka pret ti? Kurse nga Selin, Selin është e qetë, nuk e di pse. Atëherë? Është e qetë, Atëherë pse s'thua? duhet të kishte lëvizur, duhet Se si do që ti jetë djali, ti duhet të lëvizte nga që ike nga i djali. Unë e di kë e do jashtë ti, në këtë nominim. Unë e di kë ti do jashtë, në këtë Po jo nominim. di këtë do jashtë, ajo, Jo. këtë ti se kupton? Jo.